إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم أصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahu na falenderoj për ti falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon adhurim askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob i dërguar i tij. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut sot në këtë hutbë shkurtimisht do të flas për një sëmundje e cila është e rrezikshme, sëmundja e zemrës që atë zemër që e prek ja shkatron dunjon dhe ahiretin e tij. Atë njeri që e prej kjo smundje e lëndon në shpirtin e tij, e lëndon në trupin e tij, në mendjen e tij. Dhe ajo që është më e rëndësishme nuk i sjell asnjë lloj dobi. Përkundazi, vetëm se e dëmton, e shkatron dhe në fund i ha të mirat e tij. Kjo smundje është smundje zilis. Zilia është smundje e rrezikshme. Ai i cili e posedon s'ka dyshim që veç vetveten e lëndon. Smundja zilia është sëmundje e cila e lodh njeriu, e shkatron dhe në fund ai nuk përfiton asgjë. Këtë cilësi zakonisht e posedojnë krijesat më të këqija. Për këtë arsye dhe Iblisi ishte ai i cili apoti xhelozi Ademit alayhis salam. Dhe për këtë arsye dhe u nxorr nga xheneti i Allahut azza xhel. Nuk u bind Allahut. Shkaku i xhelozisë që e pati ndaj Ademit për dhuntitë dhe mirësitë, Allahu azza xhel e dëboi nga rahmeti i tij. Zilia është shkaku që të ndodh vrasja e parë në tokë, ku dy bijtë e Ademit dëshën që të flejojnë diçka për Allahun azza xhel, e njërit ju pranua lëmosha e tij, kurse tjetrit i u refuzua. Ati që i u refuzua e mbyti vëllain e tij. Ishte traditë në popujt e mërshëm kur dëshironin ta dinin se a shpranu lëmosha atyre, ata e shfaqnin haptazi edhe prisnin që zbrese prej qielli zjarr atë pasuri që e djegte zjarri, nënkuptonte që pasuria e tij është pranu si kurban. Kurban qëllimi është diçka që të afron për te Allahu subhanahu wa taala. Në këtë rast i u pranua njërit kurse tjetrit i u refuzua. E ai e mbyti vëllain e tij. Xhelozia ose zilia ishte shkaku kryesor që e çoi deri aty. Deri më herët nuk kishte probleme në mesin e bijve të Ademit. Do thot baba i tyre ishte gjallë. Fëmijët ishin aty prezent, nuk kishte probleme të tilla dhe nuk kishin mos pajtime mes tyre në aspektin e fesë. Kjo ishte ajo e para që ndodhi dhe normalisht ishte vrasja e parë. Zilia ishte shkak. Po ashtu shkak ishte zilia që vëllezërit e Jusufit, vëllain e tyre ta hedhin në pus, siç e dini edhe rastin e Jusufit alayhis salam, ku vëllezërit e tij ja kishin xhelozi, ja kishin zili, për shkak se Jakubi alayhis salam e donte Jusufin më shumë se sa qirt. I kishte dy fëmijë që ishin me grua tjetër, dhe siç thotë edhe Imam el-Mawardi, nana e tyre kishte pas ndruar jetë, e Jakubi kujdeseshte më tepër për ta, për Jusufin apo për Benjaminin. Me kohë e vërejtën vëllezërit bijtë e qertë të Jakubit alayhis salam, se i babai i tyre po e do më shumë Benjaminin edhe Jusufin, po në mesin e tyre më i dashur ishte Jusufi alayhis salam. Kjo ishte arsyeja që ata ta xhelozojnë Jusufin alayhis salam. Dhe xhelozia e tyre, zilia e tyre, t'i çoje që të mendojnë ta vrasin vëllain e tyre. Ndoshta duket fillimisht e lehtë, e thjesht, mirë po pasojat janë shumë të rënda. Thot Allahu azza xhel, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Ata thanë që Jusufi është një, edhe vëllai i tij. Ata janë dy bashk, ne jemi grup edhe jemi më të fuqishëm. Megjithatë ata janë më të dashur te prindi jon dhe thanë inna abana la fi dhalalin mubin. Babai jon ka filluar që të shmendet haptazi. Po ashtu thanë uqtulu Yusufa aw itrahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Thanë merrni mbytni Jusufin ose merrni hedhni diku në pus. E atëra do të qeni ju më dashur te Jakubi alayhis salam se sa Benjamini dhe se sa Jusufi, po në veçanti Jusufi alayhis salam. Prandaj e xhelozuan Jusufin, edhe në veçanti çështja e ëndrrës së tij që e po,
ishte xhelozi shtesë, zili shtesë, që ata mos ta duan atë dhe t'i nxisë që të shkojnë edhe tentojnë që ta vrasin vëllain e tyre. Ziliqari s'ka dyshim që është armik i dhuntive të Allahut të Azza. Ai i cili ka zili, nuk është i kënaqur me caktimet e Allahut, nuk është i kënaqur me ndarjet e Allahut dhe nuk është i kënaqur me urtësinë e Allahut në ndarjen e tij, në menaxhimin e tij. Ziliqari asnjëherë nuk kënaqet me atë që e shef te tjetri, për shkak se ai realisht e kënaq atë njeri veç kur nuk e shef atë mirësi që Allahu Azza ka dhënë dikujt. Allahu të ka dhënë pasuri, ai nuk do me ta pa pasurinë tënde. Allahu të ka dhënë fëmijë, ai nuk dëshiron mi pa fëmijët e tu. Allahu të ka dhënë dhunti, të ka dhënë shëndet, ka dhënë mirësi, të ka dhënë shumë gjëra, të cilat janë dobishme, të cilat janë realisht caktimi i Allahut për ty, ai nuk është i kënaqur me to. E ky person s'ka dyshim që pakënaqësia e tij me caktimet e Allahut dhe pakënaqësia e tij me urtësitë e Allahut në ndarjet e tij, për sa i përket rrezikut, edhe çdo gjë tjetër, kjo tregon se çfarë sëmundje të rrezikshme ai përmban në shpirtin e tij. Prandaj thuhet që zilia aq shumë është e rrezikshme derisa është problematike që të çrohet në zemër që e prek. Kjo është arsye se pse lindin shumë probleme. Kjo është arsye se pse lindin shumë armiqësi. Kjo është arsye se pse ndodhin shumë vëllavrasje. Kjo është arsye që shumë prej njerëzve shkojnë edhe merren me sehr, për shkak se nuk gjejnë mundësi tjetër që t'ja largojnë adhunti vetëm se nëpërmjet serbazit edhe sehrit. Prandaj edhe shef edhe njerëzit që vuajnë edhe kanë probleme, edhe kanë do të thotë telashe. Këto probleme i kemi edhe ne sot në përditshmëri. Sikur ta dinim ne mirë, pak ta studionim realitetin ton dhe ta shohim mirë se çfarë zilie kemi ne ndaj njëri tjetrit, kishim për me hobit, kishim për me çudit. Për shkak se gjithë ato që shohin sot prej belave, prej urrëqeve, pikërisht zilia është shkaku kryesor. Prandaj ai i cili e posedon, ai vetëm se e lëndon realisht veten e tij, sepse tjetrit nuk ka mundësi t'i merrë diçka prej caktimit të Allahut. A ka mundësi dikush mi marr dikujt një dhunti që Allah Azza ka dhënë? Kur asnjëherë. Kur s'ka mundësi. Kur Allah Azza ta cakton një gjë, atë gjë s'ka mundësi për me ta largu askush përveç Allahut. Sa do ti je i kënaqur me te, ose sa do që ti ke xhelozi ndaj tij, nuk luan rol as pak kjo fare, sepse Allahu e ka caktuar atë dhe ti duhesh të jesh i kënaqur me te. E ti kur e shef një vëlla musliman, që ai pas ka diçka më shumë se sa ti, kujtoj një çështje shumë të rëndësishme, se kjo është prej caktimeve të Allahut. E para, e dyta, nëse edhe ty të pëlqen, kërko prej Allahut. Allahu ka shumë. Allahu ta jep, Allahu ja ka dhënë atij, ta jep edhe ty. Binem kërkoj dy fishin, edhe dy fishin të jep ty. Ama ti e shef se ai ka rrogë më të madhe, ka pasuri më të madhe. Ashtu duken sytë tu se realisht ndoshta ke edhe më shumë dhunti se saj, po ti nuk je i vetëdijshëm, sepse realisht njerëzit nuk i shfaqin ato problemet e tyre, nuk i di askush telashet e tyre që i kanë brenda familjes së tyre. Njerëzit kanë gale, kanë brenga, kanë halle, ama te sytë e njerëzve ndoshta duken mirë, ai lakmon, pastaj xhelozon, pastaj hyn zilia në zemrën e tij edhe derisa dëshiron që atë zili që ti e ke që mos ekzistojë te ti. Ai kënaqet vetëm këtë rast. Vetëm se kur të largohet ajo mirësi prej teje. Prandaj thuhet që ziliqari është ai person i cili kur shef një dhunti te vëllai i tij nuk do për mja po atë. E kur e shef i ngushtohet gjoksi i tij. Kur largohet ai prej teje, ai kënaqet, çatëri zgjerohet gjoksi i tij. Edhe ai mendzi pret që dëgjoje ndonjë lajm se ti je keq ose do thot to ashmor ajo gjë e atëre kënaqet shpirti i tij. Përndryshe ai njeri asnjëherë nuk kënaqet kurr. Mirë po, unë thash që përfundimi është shumë interesant, për shkak se ai nuk përfiton asgjë. Ama hiç kurrë. Përkundrazi veç e lëndon veten e tij. Gjoksi i tij nuk i qëndron asnjëherë rahat, për shkak se natën kur bie për me fjet ai e mendon se si me ta marr ty adhunti dhe si do të largohet prej teje ajo mirësi, megjithatë kjo nuk ka mundësi për me ndodh. I djegët ose i digjet brenda shpirti i tij, zemra e tij, megjithatë në fund nuk arrin asnjë rezultat. Prandaj thoshte Muavia radhiyallahu anhu, thoshte çdo njeri ka mundësi ta kënaqë përveç se ziliqarin. Se ziliqari kënaqet veç nëse humbet një mirësi, një dhunti që Allah Azza ma ka dhënë. E atëherë nuk ka mundësi për me kënaqat. Thoshte Muhammad ibn Sirini rahimullah, thoshte nuk ja kanë pas zili askujt për çështjet e dunjos. Nëse e kanë pas që është për banorëve xhenetit dhe besimtar, si ka mundësi ta xhelozoj vëllain tim musliman kur e di që xheneti është shumë i lartë, e dunjoja shumë e poshtëm,
shumë e poshtme, shumë e poshtër krahasim me xhenetin Allahu xhel. Nuk ka mundësi që të krahasohen njëra me tjetrën. Dhe tha kur e shihni një person i cili është prej banorëve të xhenemit, si ka mundësi t'ia kam xhelozia atij i cili rruga e tij më veç zjarri i xhenemit Allahu xhel. Thoshte Hasan el-Basri rahimullah, nuk kam pa zullumçar që i përngjason të dëmtuarit. Shumë interesant. Nuk kam pa zullumçar. Nuk kam pa njeri pa drejt që i përngjason atij që është bë padrejtësi sikur se ziliçari. Pse? Për shkak se ky person realisht është zullumçar me zilinë e tij, po nuk përfiton asgjë. Përkundrazi, e shef që ka vuajtje vazhdueshme, ka shqetësim që ja shtrëngon gjoksin e tij, ka mërzi që nuk largohet prej tij. Realisht kjo është për gjuna, për me qajt, ama sëmundja e tij, zilia e tij e ka çu deri aty. E thoshin disa prej urtakëve, thoshin cilin armik kishe pas dëshirë ta ke shok, sepse edhe mikun që e ke një ditë ka mundësi më marrë miku yt. Po edhe kundërta, edhe armiku yt ka mundësi një ditë prej ditë të qet miku yt. E njëri i tha gjithë përveç se ziliçarit. Për shkak se ziliçari nuk kënaqet dhe nuk bëhet dosti im, miku im, përveç atëre kur prej me largohet një mirësi, një dhunti që mua më ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Ai person i cili ja ka zili shokut ti, ai tregon ose kjo është tregues se realisht ambicia e tij është shumë e ulët, është shumë e poshtme dhe po ashtu prej shenjave të ziliçarit, siç e përmend edhe marrët, ai person lakmon. Dhe ai person jo vetëm se lakmon, po është edhe dyftyrsh përpara personit që ja ka zili, sepse para ti shfaqet kinse e do dhe është i kënaqur me dhuntin, mirë po pasi që largohet prej tij e përgojon, e momentin që e shef që ai dhunti është largu prej tij, atë kënaq, zemra e tij ratot, vetëm se atëre qetësohet. Mirë po, normalisht se kjo tregon që ai person nuk është i kënaqur me saktimet e Allahut, sepse saktimi i Allahut është më i miri për neve. Dhe saktimi i Allahut është ai i cili nuk ndryshon. Sado që ti mundosh për me ndryshu, nuk ka mundësi. Por nëse do edhe ti sikur se vallai yt, kërkoj Allahut. Kërkoj atij i cili ka. Që thesaret e tij nuk harxhon asnjëherë. Thuaj o Zot, ja ke dhënë filanit 1 milion euro. Bëhemi edhe mu 2 milion se nuk ka problem. Ma mirë kërkoj Allahu se sa me pas zili e me të shkatru zemra jote, mi thonë o Zotim, personit i ke dhënë shëndet, jepom edhe mu. Personit i ke dhënë familje, jepom edhe mu. Personit i ke dhënë fëmijë, jepom edhe mu. Kërko prej Allahu, sepse Allahu asnjëherë nuk e kthen duar bosh personin i cili drejtohet atij dhe Allahu nuk i zbrasen asnjëherë tesaret e tij. Lut Allahun që Allahu na mundson që të jemi prej atyre që kënaqemi me caktimet e Allahut. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Çfarë çon njeriu që të ketë zili? S'ka dyshim që kur njeriu është zemërlik, shpirti i tij është i sëmurr, e çon që të ketë zili. Kur njeriu nuk ja do të mirën të tjerëve, e çon që të ketë zili. Kur personi ka mendje mallësi, dashuria për të pushtetin, dashuria për pozitën, se për fukarallëk a e ki po dikush atë ka zili? Askush. As nuk i shkon ndërmend. Nëse s'ke, askujt nuk i shkon ndërmend me pas zili ndaj te, për shkak se s'ke. Se na me pasjen tillë që kishim me pas zili, shkaku i fesë, që t'jemi më të mirë se sa tjerë tamam, kjo është një lloj zilie që thuhet e pëlqyer, po asnjëri prej neve nuk e ka këtë lloj zilie. Secili prej neve ka atë zilinë e cila realisht është e dëmshme, edhe pasuret janë shumë të mëdha. E personi i cili ka dashni për pushtet, normalisht kur i shef tjerë që kanë pushtet, edhe do me qenë sikur se ata, bilum dëshiron që ata të largohen prej aty, ai qet aty. Personi që ka dëshirë për pozit, problemi është se çdo herë do me qenë ai pari aty. Personi i cili nuk ka pasuri dhe do me pas pasuri, lakmon, edhe mundet me pas zili ndaj qetrit. Po ashtu personi i cili ka armiqësi dhe ka urrëqe, këta persona zakonisht kanë zili. Dhe po ashtu personi i cili nuk e ka eduku veten e tij që qetri mundet me të i kalu me një fushë prej fushave ndryshme pavarësisht çfarë fusha është ajo. Personi i cili e ka një problem till, ai është ziliçar. E shef momentin e parë që ti je më mirë se saj, ai menjëherë ka zili, menjëherë zemra e tij fillon që të ngushtohet, gjoksi që ti ngushtohet, edhe fillon do të thotë që skuqet, fillon do të thotë që menjëherë të folë disha keq ose pavarësisht prej fjalëve që i fol, gjithë ato tregojnë që ky person ka zili në zemrën e tij. E si ka mundësi që ne për me largu zilin? Zilia nuk është e lehtë për me largu, po sidoqoftë besimtari duhet me pas parasysh një çështje shumë të rëndësishme. Kënaqësia me caktimin e Allahut që e përmenda më herët. Se zakonisht personi në kësaj rase nuk kënaqet me caktimet e Allahut. Allahu ka dhënë diçka, ai thotë jo.
Allahu ka dashur me ta dhon, ai thotë jo Zot ke gabu, për shkak se ti personit i ke dhon shumë e mua më ke dhon pak. Kjo padyshim që është padrejti, është xhehal. Edhe nuk mundet mu paramendu një musliman me pas këtë problematik. E kënaqësia me caktimin e Allahut, që Allahu ti ka dhënë ty ato, thuaj elhamdulillah. Alhamdulillah, kënaqë zemrën tonë për shkak se realisht është caktimi i tij. Ai që e ka dhënë, atij është Allahu. Edhe ty që ti ka dhënë është Allahu. Allahu e di më mirë çfarë është për robën e vet. Allahu e di se për ty kjo dhun ti është e dëmshme, nuk ta ka dhënë. Ja ka dhënë qetrit për shkak se është më e mira për te. Ty të ka dhënë diçka tjetër, që ai nuk e ka. E ti e posedon. Prandaj thuaj elhamdulillah për shkak se me pas diçka që ai e ka, ndoshta kishte qenë dëmin tan, edhe të kishte dëmtu ti nuk e di. Allahu e di. Prandaj thuaj elhamdulillah. E dyta është çdo herë mendoj mirë përfundimet e ziliqarëve. Ziliqarët zakonisht përfundimi i tyre ka qenë i keq. Pasojat i kanë qenë shumë të rënda në trupin e tyre, në shëndetin e tyre, në mendjen e tyre, në shpirtin e tyre. E këto pasojat janë pasojat të rënda. Mendoj çdo herë atëherë të largohet me lenin Allahu te xhel. Po ashtu, kujdes sepse njerëzit ziliqarët nuk i duan. Kur e di dikush që je ziliqar, njerëzit ikin prej teje. Edhe nuk ke për me pas as mik, e nuk ke për me pasën as shok, nuk ke për me pas njeri të afër me cilin nesër qëndron me ty, ndihmon edhe të përkrah. Për shkak se këta persona që janë ziliqar nuk munden me pas shok ose mik, sepse çdo herë kur ja shef një mirësi, ai xhelozon edhe ka zilin ndaj vëllait të tij, askush nuk i do këta persona. E kësi raste, kur e kundërshton nefsin, edhe kur i kujton gjitha këto, me lena Allahut shpresohet që paksohet zilia edhe të largohet. Nuk ka njeri i cili shpaton prej kësaj smundje. Është smundje rrezikshme, secili na prek nga pak, te dikush më shumë. Mirë, po duhet me pas parasysh se sa më shumë që të prek, as më shumë dëmton edhe as më shumë të lëndon. Prej mjeteve që ndikojnë për me largu sherrin e ziliqarit, se këto është çështje tash edhe ziliqari i cili të ka zili ty. A ka mundësi me dëmtu? Realisht jo, pa lejen e Allahut s'mundet asgjë. Mirë po, ne mbos asaj që Allahu xhelalu ka përmend në Kur'an. E keni lexuar suratul Falaq në fund ku thot Allahu xhelalu wa min sharri hasidin idha hasad. Thot kërkoj mbrojtje o Zot te ti nga sherri i ziliqarit kur ai është ziliqar. Do thot ai ka një lloj sherri që ka mundësi me të dëmtu ty. Edhe kjo problematikë është problematikë e hershme. Dhe njerëzit zakonisht kanë probleme nëse përfshin zilia e ziliqarit. Zilia e ziliqarit kur e përfshin njërin zakonisht ka kokdhembje, ka lodhje, ka do thot mendimet këqija, ka do thot disa arsye që e çojnë me dyshu se a është mirë apo nuk është mirë. Shkon te mjeku e shef që mjeku i thot nuk ka kurrë, shef që nuk është natyrë e mjekësisë, ka do thot diçka tjetër. Kjo smundje është tejmos e rrezikshme dhe kur e prek njeriun e godet do thot shumë rënd. Si ka mundësi që muslimani të mbrohet nga zilia e ziliqarit, edhe nga sherri i tij. E para është që të kërkojmë mbrojtje prej Allahut azza xhel. Kërkimi mbrojtjes do të kupton që e lut Allahun që Allahu xhel të mbrojë nga sherri i çdo ziliqari. Duke lexuar Kur'an, dhikrin e sabahit, dhikrin e mbrëmjes, në veçantë dhikri i cili bëhet mas namazit. E lexon kur vallahi normalisht felekin edhe nasin. Këto tri janë ato të cilat e mbrojnë muslimanin nga zilia e ziliqarit. Po ashtu takvalloku, devotshmëria, kur njeriu kujdeset me respektu ligjet e Allahut, edhe largohet prej ndalesave, atëherë me lenin Allahut është shumë më problem për me prek zilia e ziliqarit, sepse takvalloku i tij, devotshmëria e tij është ajo e cila mbron me lenin Allahut xhel. Po ashtu, mbështetja në Allahun azza xhel, kur e di ti që nuk ka mundësi me të godit pa lenin Allahut, atëherë normalisht që ti mbështetesh Allahut. Edhe nëse të godet, atëherë je i kënaqur me saktimin e Allahut, për shkak se ti e di që Allahu azza xhel e ka caktuar që të godasë një gjë e cila është prej caktimit të Allahut, s'ka mundësi për me ik. Mirë po mbështetja në Allahun është një prej sebeve që i largon belat me lenin e Allahut azza xhel. Po ashtu dhënia e sadakas edhe bamirësia. Sa më shumë që jep sadaka, edhe ban mirë me lenin e Allahut shpresohet që ato të largohen, sepse realisht lëmosha është një prej faktorëve që i largon belat, i largon do të thotë problematikat. E normalisht që zilia është një prej tyre. Po ashtu largimi i personit ose largimi prej personit i cili është ziliqar. Kur e di një person që ka zili, mos ja shfaq atij mirësitë që ti posedon. Veçanti postimet e ndryshme nëpër rrjetet sociale. Edhe postimet e tua që i bën nëpër statuse. Njerëzit kur i shohin ato, daljet e tua, ecjet e tua, ushqimin, e kujt diun çka prej dhuntive, dikush kënaqet e dikush xhelozon, e dikush tjetër lakmon. Nëse do për me rujt veten tënde, kujdes. Mos posto. Për shkak se
nëse nesër të godet diçka, atëherë vetë ti je ai fajtori I cili do thotë realisht ke qenë shkak për me ardhur deri aty. Po ashtu, një prej çështjeve më të rëndësishme është me bë durim karshja ati I cili është ziliqar. Ti e di se ai është ziliqar, edhe nuk ta do të mirën. Ama kur duron, durimi jot atë shkatron. Ai pret armiqësi prej te, po ti nuk ja jep atë mundësi. Se është luks. Ti mos ja jep. Kur e shef që personi I cili ka zili, edhe pret prej teje armiqësi, ti mos e armiqso. Përkundrazi, sillu mirë me te. Kjo është më e rënda, ama nuk është e parritshme. E kjo me lenin Allahut e largon zilin prej zemrës tënde një, e largon armiqsinë, po edhe me lenin Allahut edhe të mbron. Nëse mundohesh në këtë formë, për me largu me lenin Allahut shpresohet që ai të largohet edhe mos godasi përndryshe nëse të prek, atëherë duhesh patjetër me I marr masat për me largu, sepse si thash, kur prek, kur godet, me të vërtet lëndon edhe dëmton. Po elush Allahun që Allahu na ruaj nga zilia, ziliqarit, dhe elush Allahun që zilit I largojnë nga zemrat e tona, elush Allahun që zemrat e tona Allahu të I pastron, dhe elush Allahun që nga çdo sherr dhe nga çdo dëm Allahu Zoti të na ruan, të na mbron, edhe elush Allahun që çdo musliman dhe musliman të gjatë vdekur Allahu të mëshiroj. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.